Ka 2 orë që po e kërkoja djalin, shiko ande, shiko këtej, ku është, ku është, nuk po e gjeja. Ja. Akoma s'ka dal nga veza edhe do motor. Pastaj merreni me mend për më të mëdhej. Dhe tezja do, jo vetëm djali. E, mos e pyet. Po, kur të rritem dhe një çik, se nuk e harrit do. E, mirë, të rritesh edhe di një çikë. Dimitri, it's nice motorbike. Yes. Do you like it? Yes. Goodbye. E, ashtu, ashtu. E pastaj qajni juve me fëmijët që kini adoleshentë. Nuk shikon ky timi? Hajde mori çmendur se do na hedhësh, do na thyesh. Hajde të se ne, na hajde, se nuk pa dim neve këtyre anëve. E, ashtu. Si thoshnin plakat njëri në një kë. Iku motori, mama. Iku. Qo, more fëmijë qelbur, qo. Sa më ngjan, mor të keqe. Sa më ngjan, kështu bravo. Kur do ndonjë gjë kështu bë. Ashtu të bëj, e. Ju për dhe vezi ulerimën, mirë? Hajde ti ti me. Kemi makinën, na u prit puna për motorin.